Ditën kur u qelën negociatat me Shqiprin, pranoborit të shtëpisë e Evropës, valoj flamuri Koç e Zi. Nuk shkoj gjatë e shteti shqiptar u aktheu nderin e bërë bëjës. Flamuri verë dhe kaltër u ngrit pran kryeministrisë në Tiranë të mërkurën me një ceremoni të pritur kohë të gjatë. Nga kjo ditë, Shqipëria ka përgjegjësi shtesë. Por ky moment shënon edhe ngritjen në një nivel tjetër detyrimesh. Kryeministri shqiptar pati një mesazh drejtuar atyre që përfaqësojnë drejtësinë. Shpejtësia e antarësimit të vendit të fëmijëve tan në Bashkimin Evropian do të varet shumë edhe nga integriteti dhe nga puna e tyre. Edhe në një ditë si kjo, Rama thumboi opozitën. Sot për sot, opozita ndodhet në një hendek të madh, mes një pjese të identifikuar me gjithçka bie ndesh me frymën dhe me logjikën e marrëdhënieve të Bashkimit Evropian me Shqipërinë. Pas kësaj ceremonie, u mbajt edhe një koktej rasti ku përfaqësues të shumë të institucioneve shqiptare, duke përfshirë këtu edhe ata fetar, kremtuan nisjen e negociatave për futjen e Shqipërisë në BE.